Drejtori i përgjithshëm i shërbimit zjarfikës Arben Cara në një takim që ka pasur në Korçë u ka kërkuar kryetarëve të bashkive hapjen e menjëhershme të rrugëve malore për kalimin e mjeteve zjarfikse në rast zjarri, ashtu siç u ka kërkuar dhe hapjen e shtigjeve për të izoluar flakët e zjarrit në rast emergjence. Sipas Carës, gjithë kërkesat janë të bazuara në ligjin e shërbimit zjarfikës. Në 99 i ligjit 152/2015 detyron kryetarin e bashkisë që të investojë për shërbimin zjarfikës mjete infrastrukturë pra ndërtimore, logjistike, pajisje mjete dhe jo vetëm duke qenë se nga decentralizimi i ligjit i shërbimit zjarfikës në vitin 2015 ky shërbim kaloi pranë bashkive, atëherë i lindë drejta në zbatim ligjit që kryetari i bashkisë të hap rrugë të aksesueshme për shërbimin zjarfikës dhe jo vetëm të krijojë korridore për të minimizuar sa do pak vatrat e zjarrit dhe zjarret masive që ne i kemi pothuajse çdo sezon veror aktiv. Nëse ligji nuk zbatohet, përgjithësia do të jetë për cilin do, cilin nuk e zbaton. Cara ka pranuar se shërbimi zjarfikës ka mjetet e amortizuara, por është shprehur se gjithë mjetet janë në gatishmëri, ashtu siç tha se vitet e fundit bashkitë janë pajisur me mjete të reja të këtij shërbimi. Zjarfikse të prishura nuk ka vetëm tek ne, zjarfikse të prishura ka kudo. Kemi një përgjigje. Për sa i përket personelit, rekrutimit personelit dhe standardit 1500-2000 banor, ne kemi mbi 6 muaj që kemi nisur dhe kemi dërguar në zbatim detyrat të KLSH-s gjithë bashkive për rritjen e numrit të zjarfikëve profesionistë. Dhe kjo ka vazhduar në çdo bashki në bazë të nevojat që ato kanë që shërbimi zjarfikës pra të shkojnë parametra në zbatim të ligjit. Kemi mjete të amortizuara, por e rëndësishme është që gjithë ato mjete që ne kemi në shkallë publike janë në gjendje pune dhe janë aktive sot. Kryetari i bashkisë Devoll Eduard Duro ka për medije se në kushte kur sipërfaqet pyjore në zonat malore janë të mëdha, është e pamundur hapja e rrugëve dhe korridoreve në këto zona për shkak të mungesës së financave. Zona pyjore e bashkisë Devoll është në masën rreth 75% të gjithë sipërfaqes, kështu që dhe terreni malor e bën të pamundur ndryrjen me mjetet e bashkisë për të hapur shtigjet apo rrugët e pyjore. Jo se ne jemi në situatë alarmante, rrugët pyjore janë ekzistuese ato, por ato duan zgjerime dhe përmirësime të kalueshmërisë së tyre. Do vit të bëjmë përmirësime dhe ndryrje të pjesme në ato rrugët, në shtigje, por të bëjmë një hapje totale të rrugëve është pothuajse e pamundur. Pjesa më e madhe e masiveve pyjore ndodhe në zona të thella malore duke vështirësuar në të shumtën e rasteve ndryrjen e mjeteve të shërbimit zjarfikës për shkak edhe të mungesës së rrugëve në këto zona.